Për neve të fazmet milioni, dhe më thonë është një gjë shumë e bukur të ndrojmë i tirin në një situatë të tilë. Dhe kur i bën gole dhe i shqiptar? Absolutisht, ajo është shumë e bukur. Ajo si parë të atoni është realisht shumë e knaqme, dhe më thonë. Unë në Edin Bajrami, dhe më thonë, i ka shënu nëse nuk ka bëjt 2 gola milionet në ndeshjet para proke, por sincerisht kam festu golat e ti për shkak se jemi faltyre në kompeticionet me të mëdha dhe gjithmonë na bëjnë krenor me paraqitjet e tyre. Sa i përket Interit, unë mendoj që starti i kampionatit ka qenë domethënë fantastik, aq më shumë nga ajo fitore e Milanit. Kam pritur që Interi më mos ketë probleme të tilla. Megjithatë, duhet kujtuar që Sassuolo është ashtu një emocie e zezë për Interin, por edhe për Milanin, ka treguar në ndeshjet para proke, ka treguar ndeshje fantastike. Edhe për Juventusin, se edhe Juve ne u merr pikë ekipeve të mëdha. Edhe një herë ndikon fal. Edhe Juventusin e mundi them. A, po, po, absolutisht, edhe Juventusin pra është një skuadër e mirë që po bën, domethënë, punë të madhe në kampionat. Unë mendoj, unë nuk e shoh Interin, domethënë, një skuadër të pamposhtur në Serie A, pavarësisht që e mposhti Milanin, ose nëse mund të themi e shkatroi në derbi, unë nuk e shoh si skuadër të pamposhtur dhe larg në nivel më të mirë se skuadrat e tjera pretendente. Ajo siç fanon mendoj është se Milani është një skuadër aty me cilësi, por i mungon një trajner që ka autoritet brenda skuadrës, një trajner i cili ditë vendos mes